Duhet të bësh vetëm diçka, të klikosh butonin subscribe. A do të lidhej me Romeon po të hynte sërish në Big Brother? Ja si përgjigjet Heidi. E ftuar në emisionin ndryshëm me Salsano Rapin dhe Elona Duro ka qenë Heidi. Ajo njihet për karrierën e saj si modele, pjesëmarrjen në edicionin e tretë të Big Brother VIP 3 dhe së fundmi edhe si opinioniste në Goca dhe Gra. Si fillim Heidi foli për rrugëtimin e saj profesional ndër vite, ku një nga më të rëndësishmet dhe ajo eksperiencë që e bëri atë më të dashur për shqiptarët ishte Big Brother VIP 3. E pyetur nëse është bërë pishman për këtë pjesëmarrje, ajo u përgjigj: "Jo, nuk jam bërë pishman. Jam gjithsesi e lumtur për rrugëtimin tim, sepse kam dashuri kështu që mua më pëlqen aktualisht. Nuk është ashtu siç duket. Do shumë përgjegjësi jeta e përditshme." A ishte zgjedhja e duhur për të dhe çfarë do të kishte bërë ajo ndryshe në Big Brother nëse do të rifutej, përfshirë romancën me Romeo Veshaj? Shumë e bukur si eksperiencë. Pa tjetër që do t'a bëja sërish. Çdo gjë që kam bërë në jetën time do t'a bëja. Unë kjo jam, kështu që nuk dal dot nga karakteri. Nuk dal dot nga vetja. Kam qenë shumë tolerante, por unë kështu jam. Kështu është.